Vetëm 32 vjeç, aktoria dhe këngëtarja e njohur hyn në listën e miliarderve amerikan, ja sa vlerësohet pasuria e saj. Pas më shumë se 2 dekadash në qendër të vëmendjes, Selena Gomez hyri në listën e miliarderve amerikan vetëm në moshën 32 vjeçare përmes vendimesh të zgjuara në biznes dhe punës së saj të palodhur. Gomez, e cila filloi karrierën e saj si fëmijë në filma të ndryshëm përpara se të shfaqej si një idhull adoleshent. Pasuria e saj tani vlerësohet 1.3 miliard dollar, duke e vendosur atë për herë të parë në listën e Bloomberg Milliarders Index. Edhe pse Selena Gomez njihet më së shumti si këngëtare dhe aktore, pjesa më e madhe e pasurisë së saj vjen nga marka e saj kozmetikës, e cila u lançua në vitin 2020. Sipas Times, Rare Beauty është një Sephora me shitur dhe disponueshme në 36 vende, duke e vazhduar t'i sjell yllit të ardhurat të mëdha. Disa nga marrëveshjet më fitimpruese të Selena Gomezit përfshin gjithashtu fushatat e saj në Puma me vlerë 30 milion dollar dhe Coach, një marrëveshje prej 10 milion dollarësh. Daily Mail raporton gjithashtu se me 424 milion djekës në Instagram, Daily Mail raportoi gjithashtu se me 424 milion djekës në Instagramin e saj, 32 vjeçaria mund të fitoj rreth 2.6 milion dollar për postim. Përveç kësaj, pasuria e saj përfshin para nga koncertet dhe albumet e sukseshme, ndërsa merret tarifa të mëdha për rolet që merr në filma dhe televizion.